Horoskopi datës 24 dhjetor, parashikimi për se cilën shenjë. Tashi gjatë kësaj dite nuk pritë të ndodhë ndonjë një gjë e jërë zakonshme dhe shpesh do mërziteni. Për ju të dashuruarit ka rizik që e mja të jetë rutin dhe zemra nuk do ndjetë mirë. Mundoni të bëni gjëra të reja i që emocionet të shtohen. Ju piqarë do jeni impulsiv dhe do pranoni të dilni me personaj që në fakt nuk javlenë. Në pun do ndërmerë një iniciativa të reja dhe do esni me ideale. Një koleg mund t'ju bëjë dhe disa propozime mjaft interesante. Në planin financiar, Jupiteri do s'jell si fat me shumic. Gjëndja do ketë aqë përmirësim sa që nuk do besoni do se jeni në realitet. Demi, gjatë kësaj dite do flërsojni shumë nga të tjere dhe do i përmjërsoni edhe mardhënjët me ata me të cilët dikur keni debatuar. Për ju të dashuruar i dita e sotme do të jetë e bukur. Mes jush dhe partneri do jetë gjishka për mrekulli. Jubi që arëtas nuk do mendoni për jetën sentimentale sepse do të jeni të zonë me disa që është i shumë të rëndësishme. është heret për të pasur ndryshime. Në pun do të jeni të jetë angazhuar dhe do lodheni me të vërtet gogja. Ndo njëherë do mendoni edhe të ndërprisni qdo gjë. Por bugjetin do të jetë një ditë negative. Të kujdes sa më të madhë sepse në të kundër të keni për të pasur të rënditje. Binyakët Sot do t'ju duket si kur jeni mbi të tjere dhe do bëheni mëndje mëdhenjë. Ju të dashuruari do jeni shumë kritik në taj partnerit tuaj dhe mardhenja me të mund të destabilizohet. Të dy palët do e engrini zërin e nuk do arini do t'a kontroloni veten. Ju beqarët ka shumë mundësi të afrojni me dikë e cili më shpet nga saj me ndonit mund të zërë vënd në zemrën tuaj. Në pun besimi i matë që keni tek vetja do t'ju hapë shumë porta. Planetët gjithashtu do t'ju selin fatë. Bugjetin më nëgjojeni me shumë për kujdes dhe maturi dhe do e shini që nuk do t'ju ndodhin probleme. Nga forja Mërkuri herë do si e herë trishtim në jetën tuaj, për shumë gjyra keni për të pasur vështirësi. Për ju të dashuruari, dita sot me do të jetë e kontrastuar. Në mëngjes do të linë djeli, por në mesdi do dalin në rejtë e para dhe pas dite mund të bjerë shi. Zemra nuk do në aq mirë sa do të dëshironte. Nëse jeni beqar, mirë të të jetë të mosit një as një hap të nëzituar. Në pun nuk dojë mungoj as pak motivimi me gjithë të do keni frik të gudzoni e të veproni. Do t'ju duhet pa tjetër një mbështetje e fort nga dikush. Gjendje të ardhurave ka për të qënë e knajshme e do i keni më të letë të kryeni shpenzimet e domës doshme. Luani, gjatë ditës së sotme do jeni më vigjilente do e bëni gjithçka me rregull. Për ju të dashuruari, dita e sotme do të ketë ndryshime të mëdha. Shumë gjëra kanë për të rregulluar falqetësisë, mirëkuptimin dhe tolerancës që do t'regoni. Ju beqarët do keni një takim impresionues i cili do t'ju ndryshojë të, të ardhmen një herë për gjithmonë. Në pun do keni rivalitet të fort, por nëse nuk e lëshoni veten dhe merrni guximin për të arritur atë që keni menduar, askush nuk do t'ju mposht. Financat do jenë të stabilizuara, por mirës që të shmangni investimet më të më se zakonisht për të mos mbetur pa para nesër. Virgjëresha Gjatë kësaj dite do jeni gati për të ndryshuar gjithka në jetën tuaj e për të ndirë më të plëcuar. Ju të dashuruarit mundohni të tregojni sa më të disponueshëm të i partnerit të pasi në të kundër të i mund të kërkojnë bështetje diku tjetër. Ju beqarë dë keni një ditë të lumtur dhe të mbushur me rahje të forta zemre. Asgjë nuk do të jetë më si më parë, por sigurisht gjithçka do të jetë shumë më e bukur. Në punë do filloni projekte të reja që do t'ju marrin më shumë kohë, megjithatë do keni goxha arritje. Në planin financiar duhet të vendosni më shumë rregull, po i lat gjërat pas dore mund të keni edhe tronditje. Peshorja, gjatë kësaj dite nuk do jeni shumë të duruar dhe mund të bëni gabime të vazhdueshme. Ju që keni një lidhje do t'ju ndryshoj shpesh humori dhe her do dashurojni pa dorashka e her do debatoni pa arsye. Kujdes me gjdo fjallë ose gjesë sepse situata mund të përkejtsojt më shumë nga sa mendoni. Ju beqarë do preferoni aventura kalimtare dhe pasionante, prandaj ndaj do ishmangni të gjitha ftesat për lidhje serioze. Në pun një angazhimi marë së fundmi do kërkoj të ndërmerni pak më shumë rezicje. Mund të ndjeni edhe më shumë lodhje se më parë. Bugjeti do jetë delikat pasi nuk do arrini do të tregojni të matur. Akrepi Djeli do t'ju aboj ditën shumë më të bukur dhe nuk do të keni më nerva si dikur. Ju të dashuruari do ndjeni më të qetë dhe do bëndeni të pa mundurën për ta përmirësuar mardhenjen me partnerin. Do afrojni me të dhe do pranoni të flisni pa dërashka. Ju beqarët do luani me jo shentuaj dhe do arrini të bëni për vete dika. Në pun do të rish një vëmondje në të gjithve me ato që do arrini. Do jeni një dhe të pa konkurrueshëm. Bugjetin do dini të organizoni më së miri dhe për as një moment nuk do të keni tronditje. Nëse familjarë do t'ju kërkojnë hua edhe mund t'ju jepni. Shigjetari Pritet që dita e sotme të jetë pozitive dhe e favorshme. Shumicën e kohës do jeni me humor të mirë. Ju të dashuruari do i qëndroni shumë besnike partneri tuaj dhe mardhenja me të do përmirësohet gradualisht. Po Puzëqeshja nuk do t'ju largohet asnjë qas nga fytyra. Ju beqarët do t'u ndoheni shumë nga disa persona që do t'ju vinë në pun, por nuk do të keni asnjë mundësi për të bërë diçka. Në pun duhet ta pranoni me qdo kusht postën e ri që ju jepet, sepse vetëm ashtu do përparoni në profesionin që keni. Buxhetin do e menagjoni me shumë maturitet dhe realizëm, kështu që nuk do të ndodh asnjë problem. pritë si api. Gjatë kësaj dite do jeni gjatë gjithë kohës të zymë sepse gjurat nuk do ju ecin si duhet. Ju të dashuruari do kaloni momente të vështira dhe në shumë raste do ndjeni me të vërtet keqë. Ju beqarë do keni një dit elektrizuese dhe shumë të veçantë. Më në fund të përjetonin djesi në dhe shpesh do t'ju duke si jeni në një bot tjetër. Në punë sa doj që të mundoheni, nuk doja dilni të përfundoni si duhet gjërat. ju vi i natë, për nuk keni qëfar të bëni. Në planin financiar duhet të tregoni gjithë kohës vigilent sepse vetën kështu dhe në bani situatën në në kontrol. Ujori Do keni karakter të fort sot dhe do bëni gjithë ka që keni në dorë për t'ja dajlë në Ju që keni një lidhje bëni të pa mundurën për t'a ndryshuar rutinën sepse ajo mund t'a vras mardhënjen që keni kryuar me kaj shumë mund. Ju beqarë do pëlqeni disa persona, por nuk do keni kurajën t'ja shprejni këtë pëlqimë edhe sot do mbeteni vetëm. Në punë gjyra do evolojnë goxha e do ndiheni më të sigurt në vetvete. Tashmë do ndiheni edhe më gati për të marrë një postë të ri. Të ardhurë do dini të mbani gjithë kohën në kontroll dhe në mbrëmje mund të shpenzoni edhe për ndonjë darkë me të afërmit. Peshqit. Falëndimës së hënës dhe Jupiterit, gjërat për ju do ecin për mrekulli sot. Nëse keni një lidhje, dialogu dhe mirë kuptimi do mbizotroj gjatë gjithë kohës. Mardhënja me partnerin do të jetë ajqe veçanë sa që të gjithë do t'ju kenë zili. Ju beqarë do jeni më sharmantë nga sa i keni qënë më parë dhe do e keni të letë të bëni për vete këdo që do pëlqeni. Në pun do jeni më gati për të filluar projekte konkuruese e do e ndjeni veten superior më nga të tjerët. Bugjeti do lorë për të dëshiruar. Mundohni të kurseni sa të mundeni që të mos mbeteni shpet pa para në gjepë.